Lutje pas namazit të mëngjesit, sabahut. O Zoti im, madhëroje Muhammedin e me lejen tënde më udhëzo mua në rrugën e drejtë, në të cilën s'ka kundërshtime nga e vërteta. Vetëm ti e udhëzon cilin të dëshirosh në rrugën e drejtë. Nuk ka zot tjetër përveç Allahut, Allahu është më i madhi, nuk ka mbrojtje e fuqi përveçse me Allahun, të Lartin, Madhështorin. Ç'ka dashur Allahu është, nuk ka forcë, mbrojtje e fuqi përveçse me Allahun, të Lartin, Madhështorin. O Zoti im, unë u gdhiva i ruajtur prej mëkateve me ruajtjen tënde frenuese. Mbrojtja jote as nuk vonohet e as nuk kuptohet. Vetëm ty të kërkoj mbrojtje prej të keqes së çdo mizori e prej të keqes së çdo ndodhie të befasishme. Prej gjithçkaje që ti ke krijuar, prej krijesave të tua të heshtura e folëse, të jem i mbrojtur prej çdo frikësuesi me rrobën e gjatë morale të familjes së Profetit tënd. I fshehur me murin e fortifikuar të përkushtimit në pohimin e së drejtës prej çdo qëllimkeqi për që kërkon të sjellë mundime. Më mbro mua o Allah, o Zoti im, më ruaj prej të keqes së çdo gjëje nga e cila unë kam frikë, o Madhështor. Me krijimin e qiejve e të tokës, ti vure perde para e mbrapa armiqve të mi. Ne kemi vënë para e prapa tyre perde dhe ua kemi mbuluar sytë, prandaj ata nuk shikojnë. Sure Jasin, ajeti 9.